Këngëtari Luiz Eli ka qenë në qendër të vëmendjes ditët e fundit. Pasi në rrjetet sociale po çarkullonin disa mesazhe, ku thuhej se fituesi i Big Brother po ngacmonte një vajz nga Kosova. Një prej personazheve VIP më të dashur për publikun, Luiz Eli është rikthyer tem diskutimi në rrjet. Në rrjetet sociale janë shpërndar disa mesazhe që pretendohet se Luiz Eli ka folur me një vajz nga Kosova. Në bisedë, Eli kërkon takim vajzës madje dhe i dërgon një mesaj zanor për të vërtetuar që në të vërtet ishte aji. A që ja mund apo duhet një ba dhe vërtetime tjera, si me kanë të marrë për Amerikë. Me gjitha të ende nuk djetë se si qëndron e vërteta, pasi nuk përja mundësia që këto mesajët e jenë të montuara. Mirpo nuk ishe se si të mungonte dhe një reagim ironizues nga vetë Luizi. A ka postuar një video në Instagram, ku pyet nënën se qfar kënge të bëjtë radhës. Pojnë, Qa kanë të me bënë? Qa më thejë me bënë kanë? Kik nuk bënë në gjithë për kanë. Bënë i kanë të le për kishtinje, e kënë e me motër vjeletën, bashkë. E me kënë e me, me motër vjeletën kanë? Po. Po, a di motër vjeletën? A ty ke marrë e shtate parë? Po, po, a... Ti kisha franqeskanë Po, a di në motër vjeletën, apo duhet mi shkru? Se kam frikë mi shkru. Po shkru i ti? Po mi shkru, po thoi një ka shkru dhe mërgesht, kjo më